nastyrë liu. Bo pushap këtu. Nërkoj që rruga për shku ke shpia është këshu. Si qeveria. Problem for strada. Nastyrë liu. Bo pushap këtu. Nërkoj që rruga për shku ke shpia është këshu. Si qeveria. Problem for strada. Nastyrë liu. Bo pushap këtu. Nërkoj që rruga për shku ke shpia është këshu. Si qeveria. Problem for strada.